Në përurimin objekti të ri të shkollës Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Malishev, zëvendës kryeministri Fatmir Limaj theksoj se fëmijët tanë t'i arsimojmë dhe edukojmë, por edhe t'i mësojmë për atë dhe dashuri. Kjo shkollë me një amet madhë e të ndëruar, me emrin e herojit tonë kombëtar, identitetit tonë kombëtar, dhe në shërbej, tani, për të vazhduar me devotshmëri e si misionar, ashtu si që kanë bërë mësimdhënësit tanë për para, edhe ju të vazhdani për t'i dërguar të fëmijët tanë në shtigjet e reja të diturisë. Ministri Arsimit Shyqëri Bytyqi tha se komuna Malishevës e ka arsimin prioritet dhe shtoi se kjo i kishte shërbyer si model edhe ministrisë. Në bashkëpunim të ngushtë me dekan Malishev, jeni sigurt që do t'i arrim që nga ai mësimi klasik që ka qenë në një mënyrë mësim i detyruar për të mësuar, ne do ta shëndrojmë që nxënësit tanë do të kenë interesim dhe kreativitet për të mësuar. Ndërsa kryetari Malishevës, Ragi Begaj, u bëri thirrje nxënësve që ta ruajnë objektin e ri shkollor. Kjo shkollë beshet në shërbim shumë gjeneratave, gjitha të shkolla që janë ndërtuar në Malishevës dhe të shërbim shumë gjeneratave, për ngritjen e nivelit të edukimit në vendin tonë. Ndërsa drejtori i shkollës, Fadil Javori, kalimin në objektin e ri e quajti ditë feste dhe tha se shkolla u ndërtua me intensitet të madh të punimeve.